costă? Că nu mă știu cât e oli. Hai să mă eroz. Să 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 Nu vrem pe portieri, șat! Bă, adică nu ați știu! Ha? Să mă n-ai portieri de bă. Panieri jam të vitu. E ka fatin që i ka litor, adi të të lëndum. Dhe s'ke morë me se jo, ja? Ja, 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 Mal hin ato dhe... Ej, që tu... Merë topin edhe me duar merë është kam gol. Tregaj ku a gol, ej. E man pa nevoj ati. Ku është ai? Ropja. Jem larg objektiva. Po, po e ndishka. Oh, prapë si dhe aksa ishtë përmë kësë më lume. Ah, ah. Ja, për me trup, jam pa, për jam si barabar jam pa. Jam pa ma tau. Shka, shka! Shka, se kalu! Hai, malurim, malurim! Malurim! Kesmo! Ale gjem vas e fred gjem. Do lioni po, eh? Minuti! Hade kërë, Eva! Top! Më se prega gjithë, se dhe ka qështë e gullë, dhe penalti. Bravo! Ana dia hajde, sa më nisi tu lëvin.
Bravo, Kerel! Hesserman, Bravermin, Bravermin! Hesserman! Hesserman, Hesserman, Hesserman! Bravermin, bro! Le, le! Bravermin, bro! Le, ahote! Avetu, avetu bak! Jo, bra, te, vohat! Të në gol! Po shkoj mër! Hai, Miro, Miro, Djema! Bravo, Miro! Kushine? Hajde, Mali! Hajde, Mali, hajde! Krik na mia ricellino tona, aveva più tu. Bravo. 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 Ja, i klinja sa i refit, e dina. Ka, ndë kam i. Asu e jo, kërra. Hetë mërë se se ndu dit vedu. A, zala, ka i t'lojna që një tri loja t'jo t'i hupt. Oj, pa pa në vërë. A, bra! O, s'gja moli. O, ne, o, mal, a ne e ki gollën. Ja, një moli shemi. Shko gim ashtë dash. A, gim, gim. O, gjenë më shumë përdo përdo. Më zojnë të atoshtë të në shashtë. Më morë bëta shti common gifts me email. Ha? Më morë bëta shti common gifts. Bravo! Ane, kële, kële. Bravo, Djan! Moli, ane, moli! Nëse Arminit, nëse Arminit! Hajde Armin, hinë zonë! Hinë zonë, Armin! Bro, hajde Djoj! Miro, Miro, Djoj! Bro, bro! Bro, Armin, bro, Armin! Bro, Armin! Bro, Armin! Bro, Armin! Bro, Armin! Bro, Lui, mai ai! Dei sa t'ko a refiri. Ah, t'i su, s'to. Kale e këto! Bravo, bravo! Bravo, bravo, kale! Bravo! Mio, Karela, bravo! Ok, ok. Lipe topin, lipe topin! Hajde, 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 hajde! Lipe topin! Mamrana, shtina, bre, hot! Hajde, hajde, kale, shko, shko, shko! Shko! Bravo! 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 Asa kini hub si da! Bravo! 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 Whoa, whoa, whoa! Mars! Mars! Other him! Not other him. Hade, Gima! Mars Spade, Mars Spade, Lion, Julia Mars Spade. Hade, Gima Spade! Hade, Gima, Hade, Gima, Gold! Gima! Hade, Gima! Hade, Gima! Për cëllë? Bravo, Gima, bravo, bravo! Bravo! Miro, Miro, hajt, hajt, hajt! Hes, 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 hes! Miro! Le, Gimës! Hajt, hajt, Miro, Miro, djem! Bravo, Gima, bravo! Gjubër! Mos bëmë në
Ne jo të gjem që dhe oba. Hajde mal, gol, mal. E dyta. E dyta. O. Ai, bu. Hen, hen. O, fada mala i lej. Që? Apeci, apeci, shkën e hek. Hen. A, se kine o se kipa, hajt. Opa. Po cëve? Po s'ta fut kartën të kush. Opa. Hajde, kut. Mirë, mirë, hajde, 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 hajde. Miro, miro, dia, miro. Hajde gim, hajde gim. Ja, vaj ka hëmë shkujt. Ta më mirë më shkupi shpije, më shkupi shkujt e kam mirë. Ka me luaj e vaj një tur, dhe s'po kam mirë. Hajde, hajde! Ja, më së gëtë një se kira tur, na, dhe njësë. Hajde, hajde, dhe rëmë, ka ka luja. Gimo, shut! Nali, jemre! Nali, o, Gimo! Qumër! Bravo për tjerë, bravo për tjerë! Ti gjao perfekt. Ah, ma ka të ja sa sum ke knjosh. O jo pa futi ta shumë. Ti po e di. Dil, dil, dil. Het. Het, tash moli, hajde moli, hajde. Ma shpejt ti. Mi vao mund ti ta ka shkuar moli. Ja moli vështirë. Bravo, Ole! Hec, hec! Për dzoma, i se faull është! Hajde, hajde, hajde! O, gora, s'ka pa topi la tje! A, s'bi shka tje! Ma shka flenjt! Më së lëmë dal. A, sënd. Ja, çikni as kaj. Hajde më shpejt, hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, juje, juje. Hajde më shpejt. Jo shumë letre, jo shumë letre. Po, shkon, shkon se vin mastina. Jo, jo. Dara mar Gjuja shot. Gjuja shot. Dhe ma të gubisht, dhe ma i gubisht ati. Qe farë zote? Si me ka unë flenjt, si me ka unë. Mresh li! Gull mërës! Ose të letë qëtë tja shtra njëri, ka me Gjuja shtë dohet? O, ka të dhej për tjere të që të athe duar me rëmë në prejkës. Rujtush për tjere! Rujtush për tjere! Farm as we find directly. Gjuj marë! In direct. Bravo! Që lele! Me palion e kisha ka du pa i mërsh. Po me mi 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 tuta. Po e ka mi va presion. Shka bështë në qëtë në Allah i lë. O doj! Të të kaluaj. Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! Hajde, ka bol, kua, lorem! Edhe 5 minuta, loj! Ka kua bol, lorem, hajde! Hajde, Gim! Hajde, ma shpejt! Edhe 15 minuta! Dje, s'ka nga ish. Jo, ma jam këtë nëse e këtë nëse sa është dinë. Nëse e këtë nëse ka e këtë... A, të hëtë në mbëtë. Ate se ka minuta, bëllë! O refer! Refer! O refer! Një minutë së të ju ej! O refer, në të dakika të ej! Për ke orën, stëpë! Inshallah! Amen!
Ta pas smëjtë ti kisha zonë çfarë? Do të bëh hubra bora. Po mi, po jo më do të bëh hubra bora. As tu as atje. Dhe golla pa lidhje që është rrap. Sa s'kan kallëzuar sta hiç po. Ja ndoje go më mirë. Korna, si do të të pëlqejë atë. Ai ano bën më natë kurse ne. Ai vam shu. Ai më shu na piktuaj se më më shu. Ky tani. Na korrekën korna po ti. Ti rrikën çosh. Ti del kë kokosh shtyl. Ka bën me korrë. Sa. Do të thit në anën tjetër. Erminio, pa kra. As kon kra i tina. Ha, Darmian, bro. Dhe letrë, bre? Jepe të ashtu apin! Jo, nisin her. Bravo! Nisja! Bravo! Ytikim! Bravo! Bravo! Hajte ka Armin, nga pak Armin! Hali moj Armin pak! Bravo! Bravo, bravo! Alla, it's a nice cock stuff. It's quite nice. Ai, e ka dobësu që tash krojnë në zvet. Nisa Emin! Nisa Emin! Emin! Po Emin! Po cjellë Emin ma herë, se e t'lupke! Hajde Gima. Hajde provove. Hajde bare. Ala. Ska bojnë si në kila, bebu. Se dhe më bërë. Më ndrinë. Hadë bërë më lejnë. Hadë bërë lejnë, në tjuja, Allah i le. Se majt aty topin e shëmbur. Bënë majt topin aty edhe u lëndove, po ave. Pa nevoj e lëndove. Jemë në këmë shumë mjë mësë më marat.
Hajde Goran! Hajde Goran! Se prit një tupin një orë. Hetë për cële! Yti ledri! Po luja ledri për vetë! Qërë, po ok, ja, po me dur. Bra! Po bëj, ta e në shumë për mëra, pa e në përpër. Shkoj për hëtë! Hajde, hajde! Hajde, Karel! Hes, Karel! Hes, Karel! Hajde, Rolurin, vetë! Hes! Hes, hing zon. Bro, jo, bro. Bro. A bash ti tash të më vi. Çatu, çatu rre. Hajde, hajde, se keni minuta bën. Jo ve, ani moj. Bravo, bravo. Atë se ti ish kemë gol. Ah. Jo, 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 gol. Hajde tash. Hajde, hin. Shoja. Hajde. Ja, ja, ja. Mo bre, letri bre. Ma bot për letri. Ma bot për letri. Mirë, mirë. Për të lavë dhurim atop. Mirë, mirë. Ma lehtë. Shoja. Hajde. Karela, Karela, Karela. Hin bre, Karela. Ma fuas me lui. Brawlerim, brawlerim! Brawlerim! Bravo, bravo! Bravo, bravo, team! I cum ia from Bucalamu. Oh, bad, you are bad. Ce cu ăzia, ta de atia, Hai. Të gjithë lidhën tu atë tani. Lidhë, lidhë, mos i bën, mos i bën. Mos i bën. Ka marrë se ke harruar diçka në fush. Gu. Gua mo shpinë për shol. Po ti as ku ka prindë një dia në tu. A burka ishte dënë mirë në lëndu shë që e në të bëmë. Moni, hëtë e ko, hëtë. Alush, hëtë të shpirë, të zdo të atje me shku. Dhe për karel të opin. Dhe për hen, dhe për dhe hen. Po po vënu atë. Hen adhëm, hen adhëm, ma banë. Ma pak, ma pak, hes, ma pak, hes. Dhe për të opin, e. Hajde më më gjuje. A, më se anjes për burë që atë së dhe sanë. Hajde karel. Me shpinë, bre. Bravo, karel, bravo, mirë. Le pa dhe më tropi të visë. A, shikë ekipi që ka hopë, glinë 3-0, bërë? Hajde, ajmë, shko, shko, shko! Shko, shko, shko! Këza me kopë! Sholl një oni! Hajde, vjetri! Shka ka golla! Shka ka! Shfar të tropi të gamo, hajde! Hajde, ajmë! Arrach! Altin! Altin! A, të la sanë se kalë duhe, shtë nga mojë, në bodë më nga më hujtë hajtu nga tjetë. Po të vetë një shka bonë në hupëm. Po, si është? Mija, lëjtë dhe më bërë, më kojë gjamë. Unë e... Tak, tak, tak. Që ta që në hisë u ka ngojnë e... Pashtë.
Hen, go ati. Hajde, Karel, Karel apa, Karel apa, Karel. Hec, Karel, hec. Hec, Karel. Përshkon kësi i bërshme. Përshkon kësi i Karel, sa është hine? Ogim. Hej. Ha, e ka ra dilin kry. Nacho. Ah, ja, rënaj po. Afro lipe topin. Mos u sill vetëm. Haj. Dal jash po shopak, del se të kallim kryt. Po shomar pak ej. Jash pak, jash. Falendimi ke psu. Kesh më. Ja zgjidhën na rrok më topin këtu. Ska kush më lidh për masë atje? Чон, бра. А ты можешь пош? Давай все порцовать, правда. Давай мы все порцовать. А ва пелуй кан заш, проси ма аш, бра. Ogim, Leviz bab. Leviz i ka shot tamamat. Ok, Thomas, mos e di topi. I pa shoti kokë. Thomas. Bravo, Rimia, bravo, bravo. Mazza Marques. Thomas. Duc bătă.